Pra ledhët të ndërshëm, kur i ndëgjojmë këta hadithet për nga merit sallallahu alaihi wasallam dhe ndëgjojmë hadithet për nga merit Allah, se islami ka me nga dhënji derisa, ka me sundu tokë. Ne jena pranë haditheve të për nga merit Allah, që për nga merit sallallahu alaihi wasallam në ka tregu dhe ka thonë, islami ka me dëpërtu ku ka dëpërtu nata dhe ditë. Nata dhe ditë, s'ka me lonë shtëpi, që ashtë me tulla apo qadra pa dëpërtu islam. Jo vetëm me dëpërtu dhe njerëz me pranu, po islami ka me sundu ruzullin të kësor. Dhe kja sekreti pse bota sot nuk posedon dë një sistem, edhe pse sistemi demokratik anë rrezik të dështimi, cilja që vijon, e kishë sistemin komunist, pritshmi një sistem demokratik, cilja që vijon, sistemi cilip do të sundon tokën a sistemi islam. Këtë e fletë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, para 1400 viteve, dhe kjo është i bota sot për të shpëtu prej krizës ekonomike, nuk ka mundësi të shpëton vetën e tyre, vetëm nëse bazohet në parimet ekonomike islam. Dhe për këtë arsye, Franca dhe Gjermania dhe Amerika dhe të gjithë, dhe banka që punojnë me kamat, viteve që vijojnë, kanë për të hapë dek që t'i lëthuat pa kamat. Për çka këse kamata e zhiti botë, kamata e fundosi ekonomin botëror. Para mendoj e vledër, ishta me një vend që njëri ma i ditën ekonomi të regonte dhe thëndë, 600 trilion botë viteve silen kamot, dhe mbigjoz, 600 trilion, ndërsa vetëm 60 trilion apër që jeton bota dhe me antë që tirve ashtë prodhim. Ska prodhim, për këtë arsye sistemi islam, a një sistem që Allahu Azza wa Jall nuk e ka bo që të marojnë njerëzit, pa Allahu të gatshëm në ka zbrit dhe ashtë mrekulli. Vërtet ashtë mrekulli, i vetëmi sistem që nuk është dëmtu nga kriza ekonomike botë. Vetëme të bon ka islames janë dëmtu. Psi dhe se, ato e din pse dhe si, për këtë arsye vledhët të ndërshëm, na tregon për nga meri Allah në dëshëm adithë, se islami ka mu zgjeru, deshtëm apo zdesht, e për krajtëm a e luftu. Me gjitha ta, prap islami ka më dopsu në ahiris amën. Pra unë mendoj, hadithe që flasi nuk ka për të dopsu islami, vetëm në kohën e shfaqës së shenjave të mëdha të kiametit, pas vdekjes e Isait, dhe pas shpartalimit dhe mbarimit të Gjugje dhe me Gjugje, kalojnë 7 vite, pastaj fillon të vdesin njerëz të mirë, derisa përfundimi tyre anë dorën e erës së këndshme, siç na lajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.